Një lajm I trisht dhe I dhimbshëm për muzikën shqiptare. Është shuar në moshën 83 vjeçare kompozitori mirënjohur shqiptar Agim Krajka, artisti popullit. Krijuesi I tingujve të ëmbël të muzikës së lehtë shqiptare ndërroi jetë pas disa ditëve I prekur nga COVID-19. Agim Krajka u lind në Kavaj më 3 maj të vitit 1937 në një familje me origjinë tiprane. Dashuria dhe pasioni I tij për muzikën lindën që në fëmijëri, të ushqyer nga jati që luante si amator në disa instrumente si violin, mandolin dhe filharmonik. Gjithë ardhmja ime, qoftë edhe e vogël, qoftë diçka më e madhe se e vogla, është lidhur me këtë instrument. Magjia e këtij instrumenti ndezi pasionin e madh të djalit të vetëm, Agimit, që nisi ta mësonte vetë dhe të luante në të meloditë e para. Që në moshën 16 vjeçare Agim Krajka u dallua për aftësi të ralla, me një individualitet e qartësi ekzekutimi perfekt dhe u cilësua si virtuozi I filharmonikës. Në vitin 1963, Agimi filloi studimet për teori e kompozicion në ndrejtimin e të madhit Qesk Zadeja. Më futi në shkollë. Unë hyra para pedagogëve të tjerë në komision vetëm me filharmonikën krah. Në vitin 1960, filloi punë në ansamblin e ushtrisë ku u punoi për 2 vite. Në vitet 1962-1964, kalon në Radio Tirana si filharmonicist dhe drejtues I kompleksit të vogël instrumental. Në vitin 1964 kaloi pranë ansamblit të këngëve dhe valleve popullore, në fillim si instrumentist dhe më pas si kompozitor dhe drejtues orkestre. Veprimtaria e tij muzikore është shumë e gjerë dhe përfshin një periudhë prej 3 dekadash. Ka shkruar muzikë në shumë zhanre dhe është bërë I famshëm si me muzikën e lehtë ashtu edhe me atë popullore, të përpunuar e orkestrale. Ka marrë pjesë në shumë festivale të muzikës deri në festivalet e fundit pas viteve 90, duke filluar me këngën e famshme Lemza, kënduar nga Vaçezela në festivalin e parë të këngës në radio më 1961. Krajka është vlerësuar me mbi 15 çmime të dyta, shumë të treta dhe në festivalin e vitit 1987. Krajka u vlerësua me çmimin e parë me këngën Nuk e harroj, të kënduar nga motrat Libohova. Muzika e filmave, Çifti I lumtur, Zonja nga qyteti, Zonja nga fshati, Njësi ti gueril, e të tjerë janë pjesë e krimtarisë së Krajkës që gjithashtu ka lëvruar mjaft motive vallesh të cilat janë nderuar edhe me çmime të para si Valli I Librazhit, Valli I Tiranës, Valli I Çame e të tjerë. Për aktivitetin dhe kontributin e tij artistik është vlerësuar me çmime, urdhra e medalje dhe mban titullin Mjeshtër I Madh dhe Artist I Popullit.